Yani öncesinde yeni yönümüz ve demonstran şirgimen Fethullah Dofra Halinga, Ministry of Infrastructures and Energies. Bu gece se më parë kemi bërë demonstrimet nga dërmarja universitetës. Durata është shefi e IT-s për institucionin tonë. Kështu që sot do luajmë rolin e aplikuesit për të treguar mënyrën se si dhe sa lek mund të aplikohet. Kënë të i shërbimet, vjenë në institucionin e Ministrisë Infrastrukturës e Energjisë, dhe unë do marrë rastin kur po aplikoj për herë të parë si qytetar në fushën e vlerësimit pasurive të paligjshme. Aktualisht janë 23 licenca për cilat mund të aplikoj dhe do online. Janë licencat... Nëtë shërbime janë në licencimin në fushën e vlerësimit pasurive të paluajtshme dhe 14 shërbime të tjera janë në për licencim në fushën e studimit, projektimit ose mbikëqyrjes së kolaudimit. Dhe kanë përdorim rreth 33 përdorime në vit, që është impakt një çmë në mundësi është një mundësi. U kam zgjedhur licencimin dijital për herë të parë që përfitojnë shkallën e dytë në fushën e vlerësimit pasurive të paluajtshme. Qytetari lexon përshkrimin e shërbimit paraprakisht dhe më pas klikon butonin përdor. Ai ka dy mundësi që zgjidhni. Nëse e ka bërë paraprakisht një aplikim, klikon tek aplikimet e mia dhe gjurmon statusin e aplikimit. Në rastin konkret, përfiton për jo aplikim të ri, sepse po futen për herë të parë. Të dhënat e mia tërhiqen nga regjistri i gjendjes civile. Në vlerësimin e pasurive të paluajtshme jepen tre tipe licencash, që janë për ndërtesa dhe tokë truall, për tokë bujësore, tokë pijore, kullot, livad dhe tokat të pafryshme dhe linja teknologjike dhe makineri e pajisje. Dhe unë mund të zjedh njërën nga këto, po zjedh për toka bujësore. Më pas, kam për ngarkuar tre dokumente, që është diploma, certifikat kryer programi dhe një deklarim. Duke qenë se qytetari lexoi paraprakisht se cilat dokumente duhet të ngarkoj në sistem, i ka skanuar dhe i ngarkon pa problem në sistem. Dhe klikon butonin apliko. Tërkohë sa kohë i kushton dhe pa... Nëse më përpara qytetarit i duhet të mbithë dokumentacionin, të asilte në post, të kalonin goxha kohë për të kaluar në protokolli të sektorit... Këtë mund të bëja e tini, mund të shpjegoj më mirë si shefi sektorit licencimeve, po. Nëse më përpara ishte gjithë të procedurë... E që le zjasë të setit, marrim rastin që sa po simuluam. Gjithë të një avë, gjithë të mbedhe dokumentacionit, që pesher ishte dhe të notarizuar, tani janë skanim në originalit, nuk ka nevoj të shkoj pra në teri dhe të paguaj një sasi o të vogël të parash. Gjdo gjë, tani më shumë e thjeshtë, të më thënë nga rreth një javë e rrë kohore, tani për 3 minuta, 4 minuta, të parit në aplikimit dhe më rëndësish një arështë dhe fakti që aji e ndjekë nga një, përsëri kur është të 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 kur është trajtuar dhe vijem vetëm për të drejtë licencën dhe dobitet edhe kontakti me qytetarin, koha për atë është tash më shumë e shkurtër, kështu që ka disa përfitime, do të bëhet humbur më parë shpenzime në lek për të bërë ditë në përzime dhe është një mënyrë shumë e thjeshtë dhe shumë e lehtë për të gjithë. Të gjithë mund të aplikojnë normalisht
çdo gjë paraprakisht ai lecon se çfarë do të bëj, kështu që nuk ka nevojë të bëj pyetje të tepërta. Çdo gjë është e u pak të u të u pak të para se ajo sa shumë aktualisht. Në total apo ministria jo? Jo, jo. Atëherë ne kemi 23 shërbime aktualisht. Faktikisht. Të cilat janë të aksesueshme dhe propunohen online. Nga këto 23 shërbime, siç po thonim dhe më parë, pra 9 janë shërbime për sa i përket vlerësimit të studimeve, dhe ndërkohë 13 shërbime, 14 shërbime të tjera kanë bërë me projektimin. Po diskutonin pak më parë me lidhën dhe me dhuratën që në rast në këtyre 23 shërbimeve, qytetari që aplikon është një qytetari që është shumë familjar me kompjuterin, sepse është inxhinier, është bashkues pasurisht e tjerë, nga këtu nuk kemi një problem, sidomos në këtë rast nuk kemi një problem për sa i përket përdorimit të themit të teknologjisë apo të informatikës, nuk e hasim këtë problem. Tani, të gjitha strukturat e varësisht, bashkë me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë, sot ofrojnë 50 shërbime online nga 1 janar. Dhe kemi deklaruar dhe do të mbajmë premtimet me mbështetjen e Akshit sigurisht, që deri në 30 qershor të shtojmë dhe 46 shërbime tjera, duke arritur 96 dhe vitin pra 31 janarin e 2020 ta mbyllim edhe me 90 shërbime tjera, duke kapur 162 shërbime. Kështu që shpresoj që çdo gjë të shkojë mirë, megjithatë duhet të them që ky është një vit ku si sistem të zgjidhjes performante pasur për arsyesh që rrugës dhe shikojnë se çfarë duhet përmirësuar, por sidomos qytetarët duhet familiarizohen me këtë proces të ri, i cili shkurton kohën, ul burokracinë, absolutisht po nuk kam as komente mbi korrupsionin, sepse është qytetari dhe sistemi në këto raste, por me gjithë atë ne duhet jemi të gatshëm për të sistemuar gjithë problematika që do rasin në duke, rrugë dhe më të gjithë këtë procesi, sepse është një proces i vështirë, teknologjik, që duhet asimiluar nga të dy lëndët. Jo, problemi kryesor që mbetet si më madh për ne është pjesa e dokumentave të shtetit. E deri dje i thoshe qytetarit që duhet mbledhësh këto dokumenta, shkon nga zyrë në zyrë, nga institucion në institucion, nga radha në radhë, dhe nga sportin e sportek dhe hajgjë këtu pastaj në majë. Tani, aji nuk duhet shkoj e pas sekundi në shtetë, po të gjitha dokumentat për dolaritimin dhe shtetë. Këtu tani është problem që të ndryshoj gjithë psikologjia e këtu i punojnë për sportek. Sepse e pare është kryuar një ideje shumë e gabuar dhe disa që do mbyllën sportet do nëjë që nga puna, ndërkohë që në fakt sportet do mbyllën, po atyre do t'ju shofishohet puna, sepse do bëjnë dhe një punën për qytetarën, një shërptor, nuk do jenë aty si policë trafiku që e kje dosjen në regur kalon, se kje ti shko prapë në mushën, po të do në mushën vetë. Dhe përndaj do të gjithë një vëkëm në sot, edhe aty do vendosim që e para afati ligjor mund diskutohet. Pra, nëse qytetari aty aplikon, e i thua, ke 15 ditë për të marrë atë, a i për së ditë do e marrë. Dhe në rrasë se një dokument shtetëror që duhet merë nga brëndën dhe i statës, mundon, do konsiderohet i dhënë, nuk do të thua qytetari të pritë dhe do të gjobitet zyra përgjese, do gjobitet drejtuesi i zyrës, një rrogë e tij, do gjobitet për shkelje të ligjit. Një herë, dy herë, në tre, të gjithë. Sepse ndryshe nuk funksionon nëse ne i themi qytetarit do të plotësojmë ne dosjen dhe pastaj për shkak të mos plotësimit nga anëjot, do në anë qytetarit. Kjo praktikisht në gjithë këto shërbime e zhduk komplet rrushtetin, rradhën, se s'kam, s'ke fare. Aty është, ai është një kod dhe me, dhe është një sistem që e përpunon. Nuk ka lidhje fare, nuk ka asnjë kontakt nga ana e shtetit, s'ka asnjë që ja ka ndorë fatin, duke i mbajtë dokumentin, duke i vënuar atje. Kjo është kryesore. Pastaj
faza tjetër është kur bëhet e gjitha online, aty. Ta aplikosh online dhe të vi licenza drejt për drejt në shtëpi online. Por rëndësi ka njëri që këtu, ai e ndjek këtu, e shef i thot ka dalë licenza, vjen me licenza. Ministri Blen theksoi që faza e shërbimeve online është parapyrje gjatë vitit 2019 nga faza e deregullimit. Dhe të gjitha ministrit, të gjitha institucionet shtetërore ne kemi punuar për të minimizuar numrin e dokumentave që kërkohen për licencë. Patjetër, por kemi shkurtuar ndeshjen, pra një pjesë të dokumentacionit. Kështu që duke lehtësuar edhe këtë fazë të automatizimit të gjitha procesave dhe të bëjmë më të lehtë dhe të kemi punën e personave që bëjnë në sportele të padukshme tashmë për të përgjigjur dhe për të ushqyer sistemin me dokumentacionin e duhur. E ardhme e shpejtë në fakt janë shërbimet me pulë elektronike që janë të menjëhershme, kërkojnë digitalizim, jemi duke ecur vetëm të javë kemi pasur 45.000 aplikime për shërbime me pulë elektronike. Qytetarët më një përdor, ka vlerë të plot ligjore dhe është shumë të thjeshtë. Po, tjetra sot dhe që është në qytetarëve që janë jashtë që duhet që bullën elektronike shqiptare që në shtetin tjetër ka nevojë për një sigur ta marrë përsipër konsullatën. Dhe çdo konsullat, çdo zyrë shërbimi jashtë duhet të marrë përsi për këtë, njësoj si që e më mësirë administrave këtu, edhe këtu të bjurë dhe aji, mos këtë nevojë në mund të vi me pushime dhe shkojnë në ratë për të marrë një dokument, apo prezi pushime për të marrë dokument një dyre, nga Italia, nga Gjermania, nga Amerika, nga Australia, bën aplikimin, e merë online, dhe për ato raste ku i duhet dokumenti për shtetin atje që ka të bëj me vull të fat, shkon të konsulatë dhe konsulatë i këtë vullën ati shërbi. Ose e nëzirë vetë për qytetarën dhe e dhe vullën, nuk shkon po, farë ose, dokument me vetë. Pa tjetë, nëzirë vetë e vullën një është. Durat e lajkin, nga 1 janari, dhe në sot, në edhe 6 që ka filluar funksionet dhe në sot, kemi arritur të japim një përgjigje online, përgjigje online janë dhënë për licencat dhe po, sana... Janë rep... 150 raste. Të cilat janë aplikuar online, pra nga data 6. Dhe disa janë në proces dhe një pjesë madhe janë trajtuar dhe janë përfunduar si proces. Do të thënë ka funksionuar procesi dhe kjo tregon që licencime. Licencime. Janë mbyllur si procese, që është kanë kaluar edhe në komision, janë trajtuar dhe është mbyllur si proces, pra ka funksionuar shumë mirë si do me thëmë vetëm brënda 9 ditëve, nga data 6, administrata ka qënë funksionari dhe ka njësur të përgjigjet, së dështë data 15, kemi 150 raste dhe kemi arritur të trajtojmë, pra dhe të i këtejmë përgjigje elektronike. Kjo do të thotë që sistemi është të darisht funksionari, da e dhe... Jo, dhe që të dhe, më arsua që po i bëjmë këto me Facebook e me media, është për të sensibilizuar të gjithë që faza e asistencës në përsportele do t'i fazë transmitore, pra kush akoma nuk e përdor dot sistemin për arsye se s'di etj. Tjerë, ka sportele, në sportele janë gjithë dispozicion për t'i vërë një strukturë, por brënda në kohë e themi 90 ditë maksimumi, sportele do mbyllen, kështu që është mirë që t'i mësoni këto lëvizje, nuk janë shkencë, janë të thjeshta, në telefon tuaj apo në kompjuter të afër, apo në shtëpi të pushimit të posta e në këtë. Dhe kalojmë në të fazë, okay? Mirë, faleminderit shumë.